4 ditë pas shkarkimit e Lviz Cefës dhe Luzim Lelçajt nga Këshilli i Lartë i Drejtësisë, majoranca kanë mbledhur firmat për dy anëtarë të rinj të KLD-s. Burime pranë grupit parlamentar socialist bëjnë të ditur se kandidatura e parë është Albana Shtylla, e cila aktualisht mban postin e sekretare së përgjithshme të kuvendit, ndërkohë që më herët Shtylla ka qenë antare në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Kandidati tjetër është Vangjel Kosta, i cili në vitin 2010 është dekretuar nga ish-presidenti Bamir Topi si antar në gjykatën kushtetuese, por është rrëzuar nga deputetët demokrat. Sipas ndryshimeve të fundit në ligjin për organizimin e KLD-s, i takon presidentit të propozojë nën kryetarin e ri të këshillit, por vetëm nga tre antarët që janë zgjedhur nga kuvendi, Sokol Çomo, Albana Shtylla dhe Vangjel Kosta.